Fatkeqësisht sot mbledhja e grupit negociator nuk u zhvilluar për shkak se opozita nuk u paraqit. Ne kishim dëgjuar diçka nga mediat, por nuk kishim njoftim zyrtar, kështu që ndjehem të detyruar të vim në këtë mbledhje, por me çdo duket dhe me çka u komunikua, ata sot nuk do të merrin pjesë dhe kjo është një ngjarje fatkeqe për progresin e punës së këtij këshilli. Dua të them që pavarësisht ngjarjeve që zhvillohen dhe mbështetjeve të kazove të caktuara që një parti politike zgjedh, mendoj që progresi i reformës zgjedhore është shumë i rëndësishëm edhe për kapitalizimin politik të çdo lloj kauze. Kështu që mendoj është në interesin e gjitha palëve që procesi i reformës zgjedhore të përfundojë brenda maj. Fatkeqësisht ky proces u ndërprer për arsye të pandemisë. Tashi unë nuk shoh një arsye serioze për të ndërprerë sepse është një proces neutral politik dhe nuk ka të bëj as me qeverinë, as me opozitën, ka të bëj me rregullat e lojës ku në fund fundit dhe opozita dhe majoranca do të testohen përpara qytetarëve. Nëse Partia Demokratika e ka seriozisht që do të mbështes aleancën për teatrin, atëherë ajo duhet të vinë në Trujesë, të shkojë deri në fund zotimit të saj për të mbrojtur aleancën për teatrin, sepse ka bërë një marrëveshje me 25 korrik 2019-ën. Dhe unë marrëveshjen e kam këtu. Dhe në këtë marrëveshje ka thënë që angazhohet plotësisht për reformimin e sistemit zgjedhor. Prandaj, teatri u shëm të dashur qytetar, Partia Demokratike le ta çojë një premtim të paktën deri në fund, ta çojë një të vetme dhe të vi këtu në të Trujesë dhe të luftojmë së bashku për ndryshimin e sistemit zgjedhor.